Ilirmeta nga qelia përveç arrestimit nga SPA ka folur edhe për njohjen e tij me Elvis Matën dhe Kastrioti Ismailin. Në një intervistë për Panorama, ai jep versionin e tij për njohjen me ta. Pjesë nga intervista. Në dosjen e prokurorisë, akuza e parë ndaj jush renditet çështja çesdia në gjykimin tuaj si qëndron e vërteta. Këtë çështje e kam ezauruar në publik prej gati 10 vitesh. Ajo është hetuar disa herë dhe dumani me zell të madh e karimar përsipër në dhjetor 2019. Pra në kulmin e përplasjeve të mia si president i Republikës me Edi Ramën dhe me Gonigallët që donin të rëmbenin tërësisht gjykatën kushtetuese me betime si ajo noteria Telana. Ai e ka marrë përsipër në këmbim të premtimit se do bënte karrierë. Për më shumë se 4 vite erdhi vërdall intervistave të inskenuara nga drejtan prifti me personazh absurd dhe pa asnjë integritet. Shumica e tyre kishin probleme me drejtsinë si Elvis Mataj, I cili ka qenë krau I djathtë I Kastrioti Ismailit në dia dhe I denoncuar nga ky fundit në prokurori për mashtrim e vjedhje. Rilindja ja mbylli këtë çështje për ta përdorur në arbitrazh në Vjenë kundër Kastrioti Ismailit. Plus kësaj mbylli edhe problemet që kishte me drejtsinë bashkëshortja e tij. Të personazh se kam takuar kur që nga viti 2005 kur të rinte lëris e përzun si mashtrues dhe intimidues femrash. Ndërsa nga intervista e sajuar e vojsave Ismailajt, të cilën e refuzova të takoja si kryetar parlamenti dhe për këtë, kam njoftuar prokurorinë e Tiranës në vitin 2016, kanë vendosur në fletru fe shpikjet që asaj kanë servirur, por nuk I kanë vënd të vetmen të vërtet që ajo ka thënë do shta padashje se Kastrioti, lidhjet me Çezin I kishte krijuar vet dhe jo nga politikanët shqiptar. Dhe këtë të vërtet spak e di shumë mirë se sa herë ka qenë Kastrioti Ismailaj në Çeki, për para shtatorit 2009 kur unë kalova nga opozita në qeveri, ashtu si që spak I di shumë mirë lidhjet e partneres të ti Amerikane në Çeki e të tjerë. Nuk ekziston asnjë akt favorizues nga ana ime për Kastrioti Ismailajin dhe asnjë përfitim prej tij, gjithçka është vetëm manipulim. Unë njohjen dhe miqësinë me Kastrioti Ismailajin e kam deklaruar edhe në SPAK, që e kam pasur që në fillim të viteve 90. Ai ishte partner zyre I Çezit dhe I përzgjedhur I tyre, lidhur me spekulimin se unë gjoja kam ndërhyrë që ere të ulçmimi në dëm të Keshit dhe favor të Çezit, ky është një mashtrim I pacip. Së pari, ERE është një ent I pavarur nga qeveria dhe përjashtohet çdo ndikim dhe së dyti vendimi I ERE-s u kundërshtua nga ana jonë në të gjitha gjykatat si ministri nëpërmjet Keshit që ishte në varësinë tonë. Cila është përgjigjja juaj për sa u përket akuzave për lobingjet? Me bindje të plot konfirmoj se çdo veprim apo autorizim nga ana ime ka qenë në përputhje me ligjet shqiptare dhe amerikane. Madje kur kam konstatuar në janar 2017 se një avokat greko-amerikan Fidesis kishte firmosur në emër të LSI-s me kompaninë McKeon, e kam denoncuar te presidenti I kompanisë duke I bërë të qartë se ai s'kishte pasur autorizim nga ne për të firmosur dhe së dyti ishte vendosur si terma bashkëpunimi çështje që ne nuk na interesonin. Pas këtij denoncimi presidenti McKeon I bëri letër zyrtare departamentit të drejtësisë ku I kërkonte zëvendësimin e asaj marrëveshje për arsye se personi s'kishte qenë I autorizuar nga LSI. Po kështu pagesa prej 15.000 dollarësh si parapagim për negociata për një marrëveshje të mundshme që nuk u finalizua është bërë me vendim të kryesisë së LSI-s së përmes sistemit bankar. SPAK e di shumë mirë se nëse ka diferenca midis pagesave të deklaruara nga LSI në KQZ dhe atyre që kanë deklaruar kompanitë e lobimit në departamentin e drejtësisë, se kush I ka bërë dhe si I ka bërë, por nuk I intereson ta zbardhë si çështje, sepse objektivi I vetëm I kësaj organizate policeske anti-opozit është krijoi sa më shumë mjegull dhe tymnaj për Ilirmetën, ndërkohë që unë kur nuk kam autorizuar njëri për të bërë pagesat pa rregullta dhe as kam qenë në dieni të tyre. Po lidhur me ndërhyrjen tuaj të pretenduar nga SPAK për të ndryshuar një ligj në interes të një biznesmeni, ky është një trillim I SPAK-ut, pasi dihet procedura e ligjbërjes në kuvend si fillon dhe mbaron dhe unë s'kam asnjë lidhje me këtë rast. Kryetari I kuvendit është vetëm një deputet në votim si gjithë të tjerët, po për 65 deputetët e Edi Ramës që e kanë votuar këtë ndryshim, çdo të thoshte SPAK-u, të paktën të përfshinte në akuzë edhe Edi Ramën si bashkëpunëtorin tim në këtë rast. Por SPAK-a se emrin zgudzon t'ja përmend Edi Ramës, as të ndryshimi destinacionit të klubit Partizani, për cilin mbahet profesor dr. Sali Berisha, lideri I Partisë Demokratike, as të kinceratori e as gjukund. Zoti Meta, si mba një lidhjet me partinë e Liris dhe cila është perspektiva? Izolimi I më shumë I thellë dhe kuptohet kjo bëhet për të më pamundësuar mbrojtjen nga akuzat e turpshme të SPAK-ut, por edhe për të dëmtuar aktivitetin tim politik dhe të Partisë së Lirisë. Jam shumë I kënaqur me solidaritetin e kolegëve dhe miqve në vendit. Unë nuk kërkoj të gjithëve të trefishojnë përpjekjet e tyre në publik dhe terren, të përshkallëzojnë veprimin opozitar, të mos ndalen sa afirmuari 5 prioritetet tona që janë kyçe për të kaluar nga narkoshtetit të shtetit së drejtës dhe nga narkoekonomia te Shqipëria fuqi eksportuese përmes mbështetjes së prodhimit vendas, të bujqësisë e blegtorisë me pagesa direkte, të industrisë dhe sidomos të mbështetjes për kompanitë eksportuese. Jam çdo ditë në lidhje me sekretarin e përgjithshëm të Partisë së Lirisë Teddy Blushi dhe drejtues të tjerë kryesorë dhe kjo është një mundësi e shkëlqyer për ata që të rriten dhe forcohen në kushtet e një lufte pamëshirshme, pa rregulla, pa moral, por që ne do
do ta fitojmë, përfundon Meta.